Flasim në vazhdim për zgjedhjet, konkretisht për rrethin e dytë zgjedhor. Është koha e intervistës së ditës. Me mua në studio është kreu i Partisë Demokratike Shqiptare, zotëri Menduh Thaçi. Zotëri Thaçi, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në Alsat. Faleminderit që më keni ftuar. Zotëri Thaçi, si vlerësoni rezultatin e rrethit të parë të zgjedhjeve lokale dhe a prisnit këtë rezultat në fakt dhe a është kjo arsye pse nuk morët pjesë në rrethin e parë? Po, fjalia e fundit e saktë, unë e prisna këtë rezultat dhe kjo është arsyeja kryesore që spjegon mospjesëmarrjen tonë në zgjedhje. Një analizë të shpejtë dhe të shkurtë. Raundi i parë i zgjedhjeve lokale, definitivisht zotin Ahmeti dhe BDI-në i çoi drejt një kapitullimi të merituar. politik. Mendoj se me ta kapitulli i mashtrimit historik që u bë shqiptarëve të Maqedonisë prej vitit 2001, se kanë ardhur të drejtat dhe shqiptarët janë të barabartë në Maqedoni, rrumbullaksohet me këtë humbje të madhe. Si nën B apo nën spjegim, do të them me plot përgjegjësi se kjo nuk është si rezultat i votave të maqedonasve, apo rezultat i asaj që VMRO-DPMNE ka mbështet kundërshtarët e zotit Ahmeti dhe të BDI-së, po ky është si rezultat i votës së shqiptarëve të cilët definitivisht e ndëshkuan këtë politikë. E dyta, u ndëshkuan të njëjtën kohë dhe grupe dhe individë si Ziadini dhe Taravari, të cilët paraardhësit e tyre plot të tillë janë ndëshkuar, këta e patën pak më gjatë, të cilët në një emër të një ideali shumë të rëndësishëm për anëtarët dhe simpatizantët e PDSH-së, siç është programi dhe platforma e PDSH-së, në emër të reformës së rrejshme, shpesh arrishin që të përfitonin një numër të votuesish dhe më pastaj përfundonin o në pushtet, o me zotin Ahmeti, e kështu me radhë. Dhe e treta, është një argument që ndoshta shumica e njerëzve se nuk janë profesionalisht të angazhuar me zgjedhjet, Mendoj se ka ndodhur një gjë e mirë. Votuesit maqedonas, që jetojnë në zonat e përziera me shqiptarët, definitivisht nuk e ndëgjuan fjalorin ndihmës, në thonjëza, apo kërcënues të BDI-së ndaj formacioneve politike shqiptare, sidomos ndaj Vlenit, cili është pjesë e pushtetit, se nëse ju nuk i përshtateni politikës time, apo politikës së VMRO-së apo të Mickoskit, do të ndëshkoheni keq nga maqedonasit. Shumë pak maqedonas kanë votuar për kandidatë shqiptarë, qofshin ata të Vlenit apo të BDI-së. Sipas analizave të mia, ajo pak s'e ka kaluar as 4 përqindshin, as 5 përqindshin. Kështu që mendoj se me këto zgjedhje është përmbush kushti kryesor që maqedonasit, qofshin pozitë apo opozitë, të heqin dorë në ndërhyrjen e organizimit politik të shqiptarëve dhe kushtin e dytë se temat etnike duhet të trajtohen me seriozitet, jo me fjalor kërcënues, me fjalor të atij që është më i fortë, në këtë rast e kam fjalën për maqedonasit. Suma summarum këto zgjedhje folën hapur se gjendja e shqiptarëve në sistem në Maqedoni ende nuk është e rregulluar, po për të qenë korrekt, folën edhe hapur se shqiptarët dhe maqedonasit si popuj nuk kanë as telashe të mëdhaja sa u përhapin lidershipi maqedonas, sidomos lidershipi maqedonas, i cili fatkeqësisht këto tre decenie ka marrë vota me këtë politikë. Do të flasim edhe për atë temë. Zoti Thaçi, PDSH në zgjedhjet e fundit parlamentare ishte pjesë e frontit evropian. i cili më nuk ekziston, u shpërbë si, si front, u larguat vetë nga fronti, apo ju largoi Ali Ahmeti, si u ndatë me Ahmetin? E para duhet të jem korrekt të përgjigjem pse u bëra unë pjesë e frontit. Arsyeja kryesore ka qenë që ta parandaloj apo mundësisht ta luftoj këtë ndërhyrje të forcave politike maqedone te organizimi politik i shqiptarëve. Jo vetëm VMRO-s, por edhe të tjerëve. Dhe kjo ndalesë apo kjo pengesë e ndërhyrjes së maqedonëve te shqiptarët ka arsyetimin e vërtetë politik se shqiptarët janë popull shumë i madh në Maqedoni dhe duhet të kenë organizimin e tyre politik dhe nuk duhet tentuar nga ana e maqedonasve që të mashtrohen me grupacione të ndryshme, po duhet bërë marrëveshje politike. Arsyeja e dytë që unë jam larguar prej frontit ka qenë negociatat që janë zhvilluar mes frontit edhe VMRO-DPMNE-së. Për të hyrë në qeveri? Po. Ju keni qenë pjesë e atyre negociatave? Kryesor. Si, si... Negociatori kryesor. Kryenegociatori. I dërguar i Ahmetit? Edhe i gjithë frontit, sigurisht, edhe i mandatuar për zotin Ahmetit, dhe kjo ka qenë... Cilat ishin kërkesat e frontit kjo ka qenë ndaj VMRO-s? Kohë... Me çfarë oferte shkuat tek VMRO-ja? Ka qenë koha më e keqe e karrierës time, që jam ndje më keq. Pse? Për shkak se vëresha një nënshtrim të plotë të BDI-së një frikë të madhe, ta quaj dhe panik se do të kalojnë në opozitë dhe jam mundu maksimalisht dhe mendoj se ia dola me sukses që ta parandaloj një vazalitet të BDI-së ndaj VMRO-së, jo një koalicion. Aty ishte krisja e parë mes juve dhe Ahmetit? Jo, krisja e parë formale ka qenë kur ata definitivisht vendosën të kenë një konstruktivitet të paspjegueshëm për mua në raport me qeverinë dhe me VMRO-n. Fjalën e kam kryesisht me ligjin i cili shtyri zgjedhjet lokale në Gostivar edhe në në Saraj dhe më pastaj me mënyra e të bërit opozitë. Preferenca ime ishte që ne të bënim opozitë, për shkak e kish se dukeshte e pamundur, ndoshta edhe jo korrekte politike ta bindnim bashkësinë ndërkombëtare se ne vërtet jemi opozitë, se një parti si BDI-ja që ka qenë 20 vjet në pushtet, gjithë kur pisket thonë se e ke pse s'je në pushtet, dhe më pastaj nuk arritëm të merremi vesh me zotin Ahmeti për mënyrën e të bërit opozitë. Jemi ndarë në mënyrë shumë korrekte, por më pastaj kemi pasë edhe me insistimin e tij bisedime për mundësi të koalicionit të të ri, këtu ka qenë momenti edhe një fjali, se nuk më do zgjas, momenti kyç, unë i kam thonë zotit Ahmeti, i them edhe sot që ai me marrjen e Taravarit në koalicion, i ka mbyll dyert me hekur, me çelik. Ju qëndruat në front kur aty ishte edhe Sela, po kur erdhi në front edhe Taravari, atëherë u larguat. Jo, kjo ishte diçka tjetër. Ti merr në koalicion një person, i cili është përgjegjësi kryesor për krijimin e kësaj qeverie, siç është veç ata kanë qenë njerëzit më të afërt, Mickoski edhe edhe dhe nuk mund njerëzve, nuk mund shqiptarëve t'ua shesin t'ua shesish ushqimin për sanë apo për bar. E unë disha se ky është gabimi fatal dhe normalisht nuk isha i gatshëm që të vazhdoj më tutje. Kryesisht këto kanë qenë arsyet, ndërsa qëllimi Kur jam fut, ka qenë me parandalu këtë, po kjo po, e parandaloi populli ma mirë se unë. Ju e keni ditur se ku, ku po shkoni në frontin evropian. Për 20 vite e keni sulmuar atë politikë të Ahmetit. Po. Me, do thotë me vetëdije keni hyrë në atë, në atë front, duke i njohur ata njerëz, atë politikë të BDI-së që kanë. Nëse kërkoni ju që të them se unë ka qenë gabim, po them, 50% ka qenë gabim. Po ju duhet të më jepni drejtën që unë t'i përmirësoj gabimet e mia. Kjo është e para. 50% për të cilin flas unë, qëllimi im ka qenë aty që të futem, që të parandaloj një fjalor kërcënues për forcat politike të një partie të fuqishme siç është VMRO-ja sot. Dhe sot VMRO-ja, pas raundit të parë, kërcënimin e ka të kotë, për shkak se gjërat janë zbulu. Le që s'e ndëgjun në Maqedoni që të votojnë për shqiptarë, po edhe ndikimi i tyre nuk ekziston. gjatë zgjedhjeve. Zgjedhjet lokale, se është kriju propaganda e zotit Ahmeti dhe grupacion ka kriju një bindje se këtu Vleni ka fitu me plot me ndihmën e VMRO-së, me plot përgjegjësi ju them, s'është e vërtetë. VMRO-ja shumë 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 pak ka ndiku te Maqedon, edhe ajo shumë pak ka qenë Mos më zëni për fjalë numrash, po disproporcioni ndoshta 52% kanë votu për Vlenin e 48% për... Pra janë ndarë votat e VMRO-së, disa për BDI, disa për... Edhe shumë pak, edhe shumë pak vota. Që nuk kanë ndikuar në rezultat. Jo, jo, jo. Zoti Thaçi, me daljen tuaj nga fronti, u formu një, siç e quajnë ata, beslidhje AKI, po. aty mbetën dy ish PDSH-istët, Arben Taravari dhe Ziadin Sela. Po unë mendoj se... Për hir të vërtetës, edhe pse në opinion u, u përhap si, si beslidhje, si bashkëpunim, si bashkim i shqiptarëve, në asnjë tubim, asnjë ngjarje, asnjëherë nuk janë parë bashkë Ziadin Sela dhe Arben Taravari. Unë mendoj se tashmë janë të dy të parëndësishëm që bëhet kjo temë. Me rëndësi është, besoj pjesë e analizës, si ju po insistoni, është se Alia gjithmonë kur Ka pas ka pas rrezik që të humb pushtetin ka shku drejt strofllës së patriotizmit. Dhe kjo fjala beslidhje kombëtare. Ndërsa gjithnjë kur ka qenë me pushtet të sigurt, ai ka folë për tema të gjelbrimit, ekologjisë e kështu me radhë. E thashë në fillim të intervistës, u ndëshku këto zgjedhje katërcipërisht politika e zotit Ahmeti. Me këtë, ku mbeti legitimiteti tash? Kush ka legjitimitet tek shqiptarët? Po nuk është, po t'i hyjmë asaj... Për shkak se është temë aktuale. Pa diskutim Vleni e ka, se kanë fitu, bindshëm. Nuk mund, nuk mund të merrem broçkullat e zotit Ahmeti. Vleni ka fitu të gjitha 90% të qyteteve kryesore. Rezultati është në Tetovë 4-0. 5-0, më falni, në Shkup më duket është 4-0. Nuk mund Vleni me Pllasnicën, të cilët janë njerëz shumë të nderuar, janë muslimanë, maqedonafolës, se t'i quaj se ka fitu, apo në komunën e Strugës, se paska epërsi te shqiptarët, që s'është e vërtetë. Në pesë fshatra të mëdhaja, të njerëzve të nderuar, që janë muslimanë dhe nuk flasin gjuhën shqipe, ai ka epërsi të dukshme në raport me Vlen. Kjo s'është, po sigurisht, nuk është absolutisht kjo e diskutueshme. Dhe të përmendet Çashka, se është një fitore, s'është se këtu ka pas një marrëveshje korrekte mes të dy palëve që të ketë një kandidat. Thonë, kjo nuk diskutohet aspak, ata kanë fituar vetëm Likovë se s'ka pas kush i mund. No, nuk ka qenë kandidati i qëlluar, sipas meje, nuk ka qenë formacioni i konsoliduar i i Vlenit. Nuk mund të flasim për legjitimitet, do të kthehemi. Ne që ka viti 2006, legitimiteti i BDI-së është i diskutueshëm shumë. Unë e di për shkak se e di fjalorin e Vlenit si argument që përdorte se fronti ka, turq e ka. Po unë jam harru, po megjithatë të vërtetat e mia nuk harrohen. BDI-ja kur ka konkurru kundrejt PDSH-së ka pas kandidat maqedon nëpër lista. Në lista për deputet. Për deputet, po. Kjo është një diçka tërësisht e tejkaluar. Dhe po them me sinqeritetin ma të skajshëm se nga përvoja them. Nëse ne i kemi pranu këto rregulla të lojës, do të respektohen. Kush mbërrin te 61. Insistimi i PDSH-së në të ardhmen do të jetë që këto rregulla të lojës të ndryshojnë në kuadër të një mundësie që shqiptarët, jo me nda, me shkatërru Maqedoninë me coptu, po shqiptarët nëpërmjet të shumicës tyre, të vullnetit politik t'i zgjidhin udhëheqësit e tyre. Zoti Thaçi jeni gjatë në politikë. Së fundmi keni bashkëpunuar pak me Ahmetin. Si ju duket fjalori i Ali Ahmetit në këtë fushatë zgjedhore? Shumë njerëz e krahasojnë, ka shumë njerëz që kanë mendim kritik ndaj meje, me plot të drejtë e krahasojnë me fjalorin tim. Unë isha lutë që një dallim të bëjnë. Ndoshta në karrierën time ka pas fjalë të pamatura, ndoshta edhe ofendime, po unë gjithmonë kam shku në kundërshtar politik, në individ, në konkurrent. Fjalori i zotit Ahmeti nga një gjendje e, e, e atak panikës politike se përfundimisht përfundon karriera, ka shku me ofendim në masë. Domethonë, kjo tregonte se edhe ai vetë ishte i vetëdijshëm se këtë herë do të legjitimohet dhe këtë herë, siç ai edhe vetë e kërkoi, referendumi, do të legjitimohet humbja definitivisht e tij. Nuk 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 i ka hije arroganca e tillë zotit Ahmeti, arroganca në politikë u ka hije djemve të ri, i ka hije opozitës të vërtetë, dhe opozitës e cila nuk është e përlyme me pushtet. Zoti Ahmeti dhe BDI-ja janë ish pushteti, do duhet të kalojnë vite, shumë ujë nëpër gurë që të pastrohet uji dhe më pastaj të jenë një parti normale opozitare. Zoti Thaçi, në disa paraqitje tuaja keni arsyetuar mospjesëmarrjen në në zgjedhje dhe pak më herët thatë se do të kërkoni diçka të re pas zgjedhjeve. Çka synoni konkretisht me këtë refuzim për të marrë pjesë? Unë mendoj se sonte edhe nuk do të kemi mundësi, po unë sonte vetëm du të liftoj goditjet që i jepen kësaj. Tash një Një pjesë e madhe e këtyre konkurrentëve politikë ankohen përditë te zyrat e diplomatëve, po edhe te zyrat e kryeministrit se ne kemi plan për ta nda Maqedoninë, për të ba federata, konfederata e kështu me radhë. Unë po them sonte, gjithmonë ta kemi parasysh, se ne do të kërkojmë akte të tilla normative mbrenda ligjit dhe mbrenda Kushtetutës, të cilat do ta garantojnë pavarësinë e plotë politike të organizimit politik të shqiptarëve dhe zgjedhja mbrenda shqiptarëve do të jetë e garantuar se e bëjnë shqiptarët, jo të vijnë të tjerët dhe të zgjedhin brenda shqiptarëve. Zoti Thaçi, jeni jeni në politikë, ishit në qeveri, keni qenë gjatë në opozitë, pse presim kaq vite për këto që thoni tani? Kaluan 24 vite nga marrëveshja e Ohrit. Keni keni plotësisht të drejtë. Tash kthehemi prapë te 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 çështjet të cilat duhet t'i kërkojmë në tavolinë të drejta. Patjetër se na mashtroi Aliu. Ju keni të drejtë, unë e di se njerëzit jetëgjatësinë politike e matin me pushtet. Nuk du një distinksion të bëj këtu. Jetëgjatësia politike e imja është 80 e diçka për qind opozitar. Dhe kur të kihet parasysh një aksident i madh kombëtar që na ndodhi në 2001 me zotin Ahmeti, betejën kryesore për mbrojtjen e opozitës shqiptare e ka lujt PDSH-ja dhe unë. Në vitet 2002, 3, 4, 5, 6, 7, BDI ka qenë një opozitë, një pushtet shumë i dhunshëm. Një pushtet i cili përdorte edhe dhunë dhe shtypje dhe vjedhke vota me të zerë. Po ju përkujtoj vetëm vonë, vonë, vitin 2013, ne kemi fitu në komunën e Lukovës për kryetar komune, ata na i ndrrun votat në sekondat e fundit. Kështu që kjo betejë opozitare mendoj se ka dhënë fryt. Humbja e zotit Ahmeti nuk është ajo që Mendu Thaçi apo PDSH-ja krenohen, por ne kemi dhënë një kontribut të pashmangshëm historik për ta çjerrë maskën e kësaj. Nëse besoj nuk na premton koha ndërhyrja e maqedonëve, ndërhyrja e forcave politike maqedone për ta kultivu zotin Ahmeti si faktor të pashmangshëm te shqiptarët, mendoj se me këto zgjedhje mori fund. Dhe ky është një sukses. Nuk është sukses i madh, po është... Do të kemi edhe një raund të, një raund të dytë zgjedhor, si e shihni... Ka marrë fund. Raundi i dytë do të jetë edhe më fatal për BDI-në. Këtë e them që njerëzit normal, qytetarë, normal si ne, që mos të kenë dëshpërim. Janë në garë në disa komuna AKI-ja? Po, janë në garë, por nuk kanë shansa teorike, absolutisht. Jo për shkak të VMRO-së, po për shkak të asaj se u bë ky precedent pozitiv historik, BDI-ja humbi sa është e gjatë zona ku jetojnë shqiptarët e Maqedonisë, aq edhe e gjerë, ata kanë humbë në mënyrë bindëse. Dhe unë e di nga përvoja se njerëzit në raundin e dytë kur të humb partia, gjysma tutë nuk janë aty. Nuk është se Vleni do të ketë ndonjë forcë apo ndonjë rritje shumë të madhe, po BDI-ja do të ketë një shkapërderdhje. Zoti Thaçi, ishit të saktë në parashikimet e juaja para zgjedhjeve. Çfarë parashikni pas këtyre zgjedhjeve? Do të ketë zgjedhje parlamentare? Nuk besoj, nuk e di. Unë parashoh një komplikim të raporteve mes organizimit Vlenit dhe VMRO-së në qeverisje, për shkak se fjalori i fundit që përdoret nga kryeministri zoti Mickoski është një fjalor i pakënaqësisë së tij personale dhe VMRO-së, për shkak se një kohë të gjatë kishte një krekosje se ata do të vendosin se kush fiton. E tash Vleni fitoi dhe Vleni nuk do ta ketë aspak atë kompleks. Unë pres një zhvillime të rëndësishme brenda kampit qeveritar në raportin e përforcimit të pozicioneve të shqiptarëve, që sigurisht nuk dyshoj se do të jenë ata që duhet të jenë. Dhe e dyta, që në ditë mbrëmjen e, falni, mbrëmjen e raundit dytë një shkapërderdhje të agjencion Aleancës Kombëtare për Integrim, besoj edhe një tërheqje të zotit Ahmeti për shkak se nuk ka asnjë mundësi që nëpërmjet tij të ringritet struktura e BDI-së. Dhe pse? Si shqiptar që më intereson organizimi politik, do të isha interesuar që BDI-ja si formacion, si grup politik përveç udhëheqësisë tyre të ngelin në skenë. Dhe e fundit, PDSH-ja mendoj që menjëherë pas zgjedhjeve do ta shpalosin në mënyrë të saktë edhe programin dhe platformën, po edhe ekipin tonë, se duket është kriju ndoshta një pamje jo jo e drejtë se PDSH-ja është një njeri apo një deputet apo kryetari i partisë. Unë qëllimisht nuk kam lënë njerëzit e tjerë të implikohen në këtë kohë të kacafytjeve për t'i rujt që menjëherë pas raundit të dytë dalin në skenë dhe njerëzit shqiptarët e Maqedonisë të kuptojnë se kemi një ekip i cili është i përgatitur edhe politikisht edhe profesionalisht. Ngadalë ngadalë bërjen e opozitës dhe ngadalë ngadalë ardhjen deri te fitorja e vullnetit apo fitimi i vullnetit politik të shqiptarëve të Apo e nxjerrni, apo e nxjerrni në sipërfaqe marrëveshjen e 2010-ës të cilën e keni publikuar si parti politike? Po sigurisht, po unë e vëreni ju sonte jam shumë i kujdesshëm se nuk du kjo të kuptohet si pjesë e propagandës. Kur do të kemi kohë më shumë, do të, ju do të keni edhe njerëz të PDSH-së që pikë për pike do t'i sqarojnë ato pika të programit dhe të platformës. Sonte po mundohem vetëm të them se janë dashakeqë të shqiptarëve ata që flasin për PDSH-në se don ta prishë Maqedoninë, don ta ndajë. Nuk është kjo ideja, ne duam Maqedonia të ekzistojë, shqiptarët të kenë një akses të njëjtë në kushtetutë dhe në ligj si maqedonasit dhe të përshpejtohet procesi integrues. Si e shihni Vlenin pas zgjedhjeve për shkak se bëhet fjalë për disa subjekte politike, do të bëhet një subjekt Do të forcohet si subjekt në qeveri, do të. Duke marrë parasysh edhe numrat që i kanë në komuna tani? Nuk është shumë ndoshta falenderuese, po unë po e them atë që e mendoj, nuk do të thotë se do të zhvillohet ashtu. Unë e fola për pozicionimin e Vlenit që besoj se do të jetë më i fuqishëm brenda qeverisë për shkak të këtij rezultati pozitiv, ndërsa sa i përket raporteve të mbrendshme mendoj se vetë vota flet, ata i dinë punët më mirë se ne, që jemi jashtë Vlenit. Ata i dinë më mirë se ne punët se kush është më i fuqishëm. Për të ardhmen e tyre efektive do të ishte mirë të jenë një formacion politik, po është punë e tyre. Vetëm e dhashë si analizë time. Zoti Thaçi, faleminderit shumë për kohën që ndatë jeni pjesë në lajmet e Alsat.